Ndryshon sërish skema e lëvizjes në këto kohë kur vendi është në izolim për shkak të COVID-19. Kryeministri Edi Rama ka njoftuar të gjithë qytetarët se është gati aplikacioni online dhe mesazhet për leje daljet e vetëm një personi nga familja për të bërë pazar. Kryeministri Rama ka postuar një video që ilustron të gjithë procedurën e aplikimit për të marrë autorizimin për dalje nga shtëpia për pazare, ilaçe apo shërbime të tjera. Procedura e re që merr nga e hëna e në vazhdim do të vihet në jetë përmes aplikimit në e Albania, për të marrë lejen për dalje vetëm një person nga një familje. Pensionistët nuk do të lejojnë të dalin edhe në rrasë se janë të vetëm, shërbime sociale do të qojnë gjithë shka në banes. Kusht do të dal nga shtëpia pa autorizim do të ndëshkojt para lejmëron Krye Ministri Rama. Kjo autorizim nuk duhet pra ta që shkojnë në punë. Në Jalbenja do të zgjithet online dita dhe ora kur një familjar do të dal nga shtëpia. Kalimi a fatit një orësh nuk do të gjobitet. A i vlem për të analizuar flukse televizjes gjatë fashës orare njofton Krye Ministri.